Găsit Nvidia cât codec 3 pe OBS. Ei, shumë më mirë po hec 3. Po. Më smooth, s'ka stuttering as kursan. Let's get ready to rumble. Torrenki i... Let's get ready to rumble. A po? Jo se po. Gold 2 kom rum. Oh shit. Kom lujt në 4-5 loj vet man. Ej, qfar gjoman, ma idiota që gjoman s'ka man. Loj. Po, ma mund ta njerës. Ej, attack jem e. Kështë një shka po ek. It's... Jem border. Granet. Attack. Kush na vini? Attack. Kina attack. Attack na vini fuse. Fuck him. A se mere? Ja, be se mere. Ja, rall. Map jo. Map jo. Edhe qa po bëni band të tërsen. Qa është tok? Tok sekund. A pe jekëm jäger man. Jek një jäger. Masi hin fucking me granat. Jek. Masi janë defendet. Granet. Jo. Jo aty, ma posh granet, po. What the fuck? Shka prishri një jam. Ej, dikush tënë mashinë në menë edhe 7 minutë, se se një atë pipsin e... e... pizzës. Pip. A shka komo djek. Pip. Inshallah jo. Po, mentor, mos fol bukit, po. Durim 4 fumaci, a ki mërë këtë? O, shumë. Për di, për që ta? Këshman. Inshallah shkrum kam e të bo. Tesh në telefon kam e bo. Jo, në iWatch kam e që ta. Ani në iWatch. Inshallah të prishet iWatch e edhe të digët pizza. Jo kish një me qitë këta pes. Që 3 vjetë e 4 e kam. Duke 2 muje e kam majtë, mos e kom qitë korma. Të që po marrë. Shka t'ka qit me pjesë? Gruje ma ka blime. E se këtheje? Të është në gjithë spisho SMS-at ku përmi që qonë. E të është me ka lidhë një që zhenë në kratë. Aha, sërë, të është spisho e pa i po. Lori, si kur t'ja ka po track t'ash. Ka të shkone shumë, me GPS në bëtë ma ka shumë. Ola, ke telefon jetë, won track e në finore, ku t'ush? Bandi? Të është problem sot më. Poli, ka thonë grus, në du Android. E, ka thonë, hajtë se krejt me në e kishtë to. Kush është e fundit dhe? Ka thonë, Flore, ti, ka thonë Toli, hajtë instalua për App Store Androidin. Toli, yes. A, me të shëta, hëmë mas... Imram të jo ka edhe, yes. Yes. Pa ke që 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 A? Kajtë në kajtë gjithë. Kajtë në gjithë, da. Uhu, granë në të. So close, mate. Durem apë marë bumën? Hajde. Mira paskën. Mira është... Ti për në rana dërë pështu. Sa pressing të nështë shpejt. A do me hypë dërë nërë? Pështë ati? Pantit kem? Po hajtë, ti kohë. A i gati? Një pushin device planted. Nice. E komprit man aden. Tu është rrit man. Prit. Oh, kështë e roka. Ja është. Lajnë, ja. Nice. Oh, e ke droni dërri. Ta se dërri granat, që është mas sene është. Tosh. Left është. Okej. Ranger. Mira është e fundit. Kam e plantëm, a e ti bajt do piqë atë. Yes. Gjë gëndi. Ejse? Gjë. Do t'gjo. Ja, 50 atë do t'gjo. Me që 4 ndorë. Këmë e di broni. Se për në kish. Këne e këne abovë 50 atë në vitë, di broni të pas në abovë. Jo, di broni e ka bo di broni. Jo, unë e këmë bërë di broni.
Do thash pas ai do të shëmit. U e leva besa e stash, ja pas ai do të shëmit. A, po, dhe ma e. Dikush për pak flaskan, man, për pak. Të fuck. Dhe? Ju në lëzoni, pak. Jo, po diktohet këtë qeri, o njëri. Me bërtit ashtu, nuk bon. O dërë. Këta puta like. Rape shotgun, rape shotgun. Jo, va të kesh në kërë qytetet, man. Fuck, fuck. Nuk e shohin se drejtohen çel por dhe në nat policia të dera. Ata bënën pse po smokin weed. Po. Jo, tha zotnica, lut na tha mas 12 ja tha vetëm kan. Me sa le të. Gal. Të no parti që no policia ashtu do të ndonjë. A shka po? Dëshur mas. A? E u bone toxic në sama? Jo jo, unë më kontë, në kontë lu ping pong, po ata në të rrasë. Ska e ka që bërë më njëtë, se ka nga policia ka fjetë fakit. Kun, në bëjnë të temë që thë? Me Austria Police zorë është më mordërim. Ta e një në të shqit e kryve. O për kush më pëshë gjumin, o për... 5 seconds before. Kështë ditë kanë? Më zbonë një skan, qërë skan, po më rrana shumë dore. Më zbonë skan, kumë skan. Që të skuze me full hish. Ako është shqiptar? Jo. Një kam njerë u pontu. Eko, lëgjë. Jebe. Mjerë akë në në qëtë. Bilem edhe një më tha, edhe kur të fenë të kujdisa, më si më shtopë e othën si më një pishë lëvë. Oh fuck, dëshë. Mjerë ka balkoni o qëllë rrujë, Flori. Po për e di, di. Lira. Ka vajrë një kiqë tu. Në bësë të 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 më smirë. Bërë një granatë. Po të fuck, bërë një granatë në tërë. O, bërë të shame që aty që me gjutë granatën e që që e mysë. Në që dërin të bëjë skanë unë e ma. Kërë e kina punë të lojë që anina? Zdi, në CCTV duhet me shyri herë që shë punë. CCTV doke? Oh shit, dhe fjuti po kanat. Dhe me ndru pozit pak e se s'kam shansë me deportu edhe. Doki down. Dja ka qeter, po. Doki KV ju kon që aty 8. Legion, edhe Legion kaj. Arne, që kam 6 mojt HP. Doki KV ju është pa qeli ma shumë këto. Për një dikën qëto, më një është. Kërkush të është për. Oja që ju anon. Për kërkush të është dhe. Oshtë. Small room, small I'm droning. Small room, dhe. Këtë është mjera. Kavira, kavi për të, top B, bomba. Që të dirën dikush? Granata shkrej. Dirën që e leki. E, mas sen o. Kavira që vi, dhe. Kua? E, bona flash, e, bona flash. Flash është. Hini, hini, hini. Të të. Rune, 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 nice. Rune, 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 Po dërë, që është apet? Po, nësëm që atë injër. Me ka sas njëni së me ka shindër men. Shka e një shri. Ja se ku ka djekë, të s'ka përshin një. Të ashtë njënër men, man. E, të lotë më hefë që bëna mjërë, që bëna i bëna. Me të ashtë njënër men, të oli të një bënë shumë men. Jo, si bëj shumë, të nëskam heqë, i bëj dhjë. Se të herë, zbesoj që mu i mja qenë më balkonin, man, se pojtë pa rrimja ku më dhonë. A si ta që apri që anë me bakë të rrimë me për përfondit, më sani. O, sa në ke gjuj granatë. O, shkëtë dhe kjo mundësia. Po, këta që duhet të 2 minuta, më në që të shmë gjithë. O, ose fakt e të ke fundit që një hej klimat. Po, tja ba tje veç pak se keku. A e nalë? Po, po. Pëse se ku? Kofshin e njëherë nalë, halal i koftë që shpore të ujja me dhe të kërinit me. Legion, au. A përshit rong? Petim të shil me... Po mirë ka sisi... Well, kërri, fuck ma përshit rong. Insertion in 10 seconds.
5 seconds to go. That's a tebe. Ndjekoj shumë të këpushnës. A bomb must be located and defused. Te kanë qitë rrimën qëtar. Rritëm drim. Ah, shit. Në pritëm kjo shele. I'm sorry, man. Rion ka hypi neta. Ready for Z-Day. Device in position. Pritë të rrimën ala. Pritë ma se mira, o ka të më mytë, he. Pritë, me dhe mja. Që kjo më prisht. Swapping mags! Going live. Vetëm veç të ratësu, po. Bajt mush. Mosh mirori. Ka pingi. Injured një. Done. Stay back. Pash ata pas në më. Të dira ka bo birë. Pak të po mirori apet mirës aty, a? Po. Ta boj ping nësë. Adin ku është gëngët? Po një qatë lomën e maja është. Ja mirës. Kove. Tëm për roki, man. Vëlla përshitë rrënë. One vëlla, man, me... Ah, bro, dhe një me pas të mira miro, bro. Kur të kërë përgjysha pas të përgjyshkit. Ashtë bak kë, Legion. Ta të kë? Po, vala, Legion që të shumë, që ta të shatë qili atë ditarë në mush. O, CCTV. Njëna plus. Rrrrrrr, birën ashtë. Në mytim, CCTV dead. Po, që do pëta po. Ooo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 o
Już gotowy, oh shit. Oh fucking, I can't believe you've done this. O, gipy. A, gipa? Co problemy? Dzisiaj mamy grun. Kamy nasza dujowska, mała się 20 pythona. A to druga nie jest, znacie też. Co? Nie przeporwam. Championer, ty rajta, man. Prima. Jakiś pas gus nie kosi, kiedyś ka gipen. Gipa ka shkuj ka ka dzugru zveqe po muca po dem edhe i ka qugru në vet i ka than shkore he. Wow! He could have advised, top 4 has found a bomb. E pluma po më shkojnë për kësi, për dronë. Man, ti je... Legit. Ero, të shumë. Ero, se jesë në një. Kole vigili, man. A mund di kush marrë me po për t'i bajqët vol? Të shumë. Kone. Kone pas në hargjumë, pak. U bon, fruje, boni kjene be. Po? Mentori, man. Mentori, po. Kur po mëshë me jypë shto? Kur po mëshë me jypë shto? What the fuck? Tantë të evitoni. A më nëshë me jypë shto hala? Poli, ti, Flori. Kjo që të qëshë mëshë me pa jash. Hej. Dronat më këra ta ku mund jem. Mojsh, të dronat. Injur, injur. Fuck it.
Oh, CCTV 3D cu camerana. Angelos. Aștia e ciu. A? Ia. Haide. Doar vedem să... Mi-ați să aștia e ciu, You have entered death. Oh, shit, guys. Oh, guys, what the fuck? Oh, zot. Ești și alte căi de CCTV e așa. Ale kjo... Bana, deci. Ja, den bin pusht, er ist Kamera Claymore, also zu kommen. What? Wie geht du? All friendlies were eliminated. Nice one. Eh, tolle du musst Geduld haben. Scam Geduld. Sapal. My name is Geduld Krasnichi. Провала. Da, jam të dëzbijam tirën dhe e gëdullt. Zip se a gjujta se kohët e që atë jasht. U, man, që kështë bërë. Si u, hava. 4 drona më gënimu që të... E, gjep, në të remi për meje kine, ja? E, në të remi. Në të remi. Në të remi. E, fan, qa, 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 qa. User disconnected from your channel. Gjef, kam pas qef, më kanë gjem së bëndi. Secure the area, keep the bombs protected. Për nuk e James Bond. Time to armor up. One man filmin të... Poli GoldenEye. Ku? Fire car të... Nat Altian, Golden. Ti, ki pas, a ki, a ki alë edhe? E kaseta e GoldenEye të këti kua shamo, ajo Altia e këna fali Aegis. Po, edhe bol më kalim për babi që është tje ka fatë që mund që kësha fatë. Kënet, a mund është me Deagle shumë e bërë një birë? Këm ka përgjë shumë. Me Deagle me bërë një birë shumë? Këm ka dikë përgjë shumë i ka thonë adhe në është altë jelë. Me Deagle ku? Shumë ku jam unë. Mira, thanks. A, vem pjatë në onë, sa nuk është... Nuk është... I banë atje. Aj, se pulja pa krytë. U, të pasë në armën e vogënë, fuck! Kështë mujtë me miqë ata. Pan in position. Pas të kamës armësit velkët kjo i farsh. A kjo e ko një 3 mojt HP. Prediction. Pa e shka une? Push? Pa e shka une? A kjo e shkoj atje në fund. Pa kja ki kam i rjasht t'i gënit e? Pata. Pata, dhe me thonë t'a shduken. A mund të majtë jashtë në fund e patë e IQ-on. A ty ka të tanka? Nati, balkoni, dhe plori. Ja bonë të naj tërmajtit. Bravo. Në mytë anjo. Balkoni këtë jonë, të plori. O, më zhuj, më zhuj, më zhuj, më zhuj. Dritore, dritore, dritore. Dritore security. Uff. Kështë ka si kryte u lërguapet. Dy vetë i kini, të dretore e kini një Claymore. Më që kam janë qëtu së shkë gjoha? U metër. Ja a. Kënë që PPS bashkë në vi. A ke dhe e qilë Flori? Po edhe on shtë qilë pak me... Ibana. Në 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 majtë. I palet është. I bona dead? Jo, një qiknina, gjujti. Play more, këmë sëri. Qiknina. Thatcher është i mërë. Gumi ato une. Retora mas dead. Nice, good job. Bravo. Bravo, mentor. Jeter, haver. Qa bon, qka bon qki me qkyt operatër? Shet, smoke-a dhe në flash.
Këtë ranë dili, ma një qëtë, i ke punë të më mirë. Kundra Ksena ku ka? Kundra Glezit. Glezit, Jingit, Blicit, Jingit. Pas shumë ti, edhe Blicit ku ka shumë i forën. E se ki po foton... Pra Blicit Valaman dush me nejt me një vend edhe Blicit tërë. Ta ban... Qiii... Spam! Plop thik! Kështë të livrit zbona dhe shme një vend të shme najta? E, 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 Customs ka ty shku për pak. Për pak. Zdi të shamarë, e, putopet. Hajde ta kryna me qëtë rundë. Protect the bombs. Armor, headshot. Tërë kjela të lejtë, 12, 23, 22. E, kundështorë të të në ena 3, 3, 3, ashtu t'i në më balans, hajde i mune, sa të tjerë t'jam të do. Bravo, Hera të mësa bravo. Pa, prej isha leo. Po, në njëtë një kukë, në të mështë në tonë. A? Ne Twitch drone që va përlesh. 10 seconds remaining. Shit, s'kim bërë vajra. Nice. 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 Figuroj. Bomb locations are secure. Fajnë në bide. Ok, shumë shkë sen. Në më më sa përsh. U canë, më canë. Ndirëna. Hey Twitch. Twitch do fuck it, throw it. E prisha. U çfarë headshot e ka hongë Sledge? What the fuck, kush juçi shkëna? What? Stick it, Twitch do më çatë. U, dy tre po çeni kë. Ja front door, po çatë fuck. Që do? Që do po? Gjus! Po! Gjus një, gjus se... Da, ju kërë... Kom që ta atë Këtë të orë mas kapitau, fucky. Thanks, mua këtë marrë. A tyja? Po se me mua këtë lukë po pira ka Twitchi pak. Po, të ka të fucky. Dhe njo është. Qësh me? Po të mi ti fucky? Ja është, front door. Të më shqiptar të koke. Të shqiptar? Mhm. Check a night. Shqaj ti dishka? Po. A shka sa të ha? Fuck, se në rogë. Ti pes, është ti për këthyjo, man. A, për këthejtë, së për këthejtë, më një është që sharoj. Dhe në skajs. Të është një marë mrapë, be. A, më besa ke të ishtë tjesat. E kam të njëna. I love this fucking weapon! Që sa live on touch të njëmë? Woohoo! Dhe të më në dhe në shqiptërim e anglisht. E, bash një hajtë pas kështu. Bash. Ti me shi në translate. Dik. Woohoo! Latin 3. Put English nëse ki po në kapim, ma dhe pse tha që go fuck your mom now. Kështë kopën njerët më njerë në anglisht, e për në të kopën të një në klasën 7. Që kam sune i... Jove në kalume në e fër gramatike.
Hmm? Thought, oh, this sentence is wrong. What a chimar non așa de acolo. Ei, fain match, apă. Yes. Yes, yes. Fuck it. Oh, tu n-ai Floria? Ai tu n-ai Floria? Ops, ha? Lași, lași, pe fa. Aki nu s-a face, pă. Yes. User was moved out of your channel. User was moved to your channel. Okay. Lași, pe fa, mă, din. Acum, Dream, ce-a tha e se ting sa me nreq? Njesër edhe mas njesër. Ne, brek t'i ekipa, në? Po këta po bojnë të nëherët, brek, që ajo është seksi. O, Dream, ce-a tha e se ting sa me nreq, kime ndryshu di qka? Dream, i s'kohë një, në. Bëjo se tha e se ting sa di qka me nreq, ta. Kë ndryshu. O, a pet me qëtat njëjtë. O? A pet me qëtat, po. Po, a pet qëta. Jeri ka mute, ja? E, striker. Dhe, jena... Ej, qak... Jena atakera, a? Po. Po, e teki me boben. Ha? Po, po. Po, njerë atak. Kër shla bërë? Po ma hekin gja kollin qëta. Këtu si atakera, unë kësha thonë... Në zdima. Hibana. Që ka s'na vy neve du t'me valma? Merë ma i banën, bëhat puna mët, bravo. Pa pa pake? Ma herë që më nalën dë gjusët? A peta në kemë me bobanë? A vend tu dishka një ta më në kemë përjo. Eko, ne? Të ma heket i banën bë djema? Në, se di ka. Po, a i në atak ati fan dë burë? Atak e na? Në atak e na. Po, se dësh me ik se vim për heqa kjo. Edhe në thash, ma pasi kërgësh. Ti pekin dhe gjusë ta shpirimës me njerë për mnallin. E, pse vetë të morë ben? What the fuck? Nëse... Ta banin ben. Mu më murë në gjakallin. Ajde ti lodhëm. Ne jetëm... Gënqë. Ka vend sa t'dush. Jo, sa shqiptave. E, kanë me marrë attack break të. Let's go with... Mërë t'i banën. Mërë t'i banën. Cool. E Flori këm dojnë me dhejze e më tek. For the first time in the story of Rainbow. E gjënë. Punk care. Punk day care. I Greg është sigurt. Greg i votëra? Qa tha të li? Ti përri? Hey guys, flash. Aha, nalt kur em punk take care. Përri? Edhe ti mi nashti qta. E që vështë sa s'kullu qit map. Ata është në lënë fucking me ikhtu. Asë mojnë men kur kam ljujt s'mam të herë me ty. Boy, that's fact. Po të sikon. Po da. Tëli rrë i poshtë nëse bom push në erëni. Tëli. A, qëtër. Qërë rrë i poshtë? Ka medal një. Majnë vam. Qërë. A, po jemi nga dhe? Po, vesh rrë i poshtë një. Take i e giri. A, po mërë dhe? Come on. Take i e giri, ja. Dhe poshtë të mundshme që ajo, a. E giri 4%. Nërë 5 e këtë një dejkja, që e s'ke fira, përshavë. Të muj përma këshu që të kam jërë, fuck e? Banditi është në hallway. Rail corridor.
bashkë mira. Hajde. You located a bomb. Assist. A ka të trejnë atë të? Qos, ti. Njallë. Balkan. Banditi ke hallway. Te për shumë. Alo, është atë jo? Më rruju se njëve të hecë. Unë i kam mirë vështë atje një kësi on wall kem. Ashtë komandë pëtë. Aaaa! Ashtë të mundohë të rrëmë. Aaaa, dojtë tjetë të këtena mjeti moment. A kom ropë në një? Ojo, ishtë li. Ashtë, ishtë. Aaaa. Qëmë ka ndohet sa këmë qërë pak në bjallë. Ashtë jam poshtë. Këtë zore kanë me fiti këto. Po me je gje që ty që zdiki fort të mërë dhe nati. A folin që ta gre këtë vësër në i sen filma? Që që e njitë te. Zdi... Umer për internet kishe. E thash e sena për Shqipnis. Po e thash vish kishe ma pingin tem. Që shvetë pali da kemi internet, pëse me shka e mi lidhë këto, me shka përdujnë. Me... Asi ka bla edhe në që ka falqin në telefon, me doza. Kjo e ka pingin më nënë se tonë për njëve. PCI Express 6.0 announced. Po vërë është në? Po për shënë e dajnë. I pas ka shpejtësin, qëtë herë matë modhe se 3.0. Aha. 32 GB e ka, e këtë 256 GB e ka. Jem, aty jo ne. Për një hard disk mundu me arrit dheri soke 30 GB në sekundë. Ka që shto? Me qëta lens. Prim kënjena mujna me mund t'una. Jo, be. Këtë 256 GB e pas këman. A për një ndërim, kënjena mujna me mund t'u. Kë kjo bomba be. A ka nelta? Po, na. Too far, initiation room. Okay. On të prit më kon defend, na. Ta thallë, unë, mute kajnë. Rullë pikit. A dira, nështë. Usë dhe që e leqim? Dumë të që e leqim. Kom hemë. Ma që lo... Këm heq e këtë të të. Jo është. Jo, në atë në tjetë, po kjo është. A. Ka që tu florin e konë? Po, po, rrujë se... Ku? Prej të këqë me dronë? Ka na i dikon, së mund është me hi. Uj, më shti këtë të kaqë. Granatë më shti. Ja, e keni mina e në malë bumë në të bejë. Prej florin, a bërë të gjujë granatë? Ajta. Ta shadin ta gjuik si mës ka jeger. Tu i ki ma tavolinës, fucki. A ro ka dikon. Kër shpet, mës gjuik. Dhe e kem HP. 30 HP ka rukit e dera e trend. Injured. Mas tavolinës i ki bëjnë rukit. A, njëm fuck e është ty... Të ty e posh njëm. Në gjurë të dhe njëm. Ja. Qa tjetëri, qa tjetëri në ka që fuck e? Oh, oh, bro. U që unë atë të gjithë në më gjithë, fuck e. Edhe që ty është dhe njëm? Fuck e rrujë se e kanë dhejla. Njërë është të një. Ta më bardë jam. Dhe që dhe njëm është. Sën hinë këmajnë. Po fuck, në jenë të jenë vanjë. Oshtë ka oja. Ka jo bumja tjetër. Po, ka jo bumja tjetër. Ka bëjë lu në flash. Rrëtë flori, po është në i wallbang pa dili. Ha. Ah, shit! E kom, e kom. Smujtë me e myta?
Headsety nějaký rok. Tak je, a pot. Jak je píš baterie na headsety, si druhý. Ve čekom rozgranul ten go, já. Tom paska roku na moně, když to je cítat. Naša. Je naša po pol, to je skvá naša, tak to. Ok, vám fali, rovat nekam po polím. Ok. Vem. Čo, máš nejakú nebýr, še dáš? Pomáč, to je to policis na Amazon. Vem. U tie rúgy zále nefáš sem výšie, ješ konkrét. Máte, oni sa prezvíjí, teda. Zároš, ty či... Na Amazon, ja sem výš. Ako na Amazon sem výš, my blí. Kom, sem výš. A máš sem týra, máš. A kini proxy Uber food. Se pushi se nazad pre food bist. Se jo. Oh, rockets. A kini per Uber food. Oh, na mene. Tot esit me me drone. Vi se sa palire te bo. Me drone pri ni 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 venet den ngat venet ku ku ekipersite. E shun me drone. Tan vien joni me ker, e mer e ta shen shpe. Të pira atje, që aty shtin e kimia, mëse përsh kamera, mëse përsh kamera. Këpallive. A. Oh, fuck. Ka potëm. 5 seconds. Atë e jeta shok të janë kon Amerikanë këllë zu se Uber Food se kanë përvësit. Proceed to bomb location and defeat. Shka gjen karta një gjenë? No. Pa jo është se... Se me blikë shto normal, a? Por, ata shkoj me një restorant, ku do në të jepë në të fit. A, ku dush? Po, të me një restorant. Okej. Ko, që si principi ko, man, shumë firme ko që si shko bëj. Në Zvicër ki në përvena vena se... Në nëllës mu, e jo me këtë nëllë. A mira në pav. Një mira a qëllë? Pake. Po kem të bodrum për tyje? Po që të shumë. Të dira më shqetë. Të dira e ki fokin jo. U profesisht? Të dira, man, të dira... E madhe. Pake, që, që të mazit dhe ki, pake. Do kjo është. Qek mua, jem të dërbal ping. Jem të një, pake. Unë ping është. U, nga të është një, dhe nga të popin. Dori që të e kam një. Dhe një. Do kjo down. Pallë dhe një. A, lijën në shtrinjt, ja? 5% Niko, majtës. Paj se ma në këtë janë gjatë shorë. Ona pushë para se me pranu infon, man. Lijën o pretty low. A, është një në ka banjë. Ola, shumë low, man. Gjatë e kishë këto paket e ti ku je. Tua? Të, po. Okay, thank you. Going in. Ooh, nice. Legion, you got fucking your pass my top. No more, fucking. Okay. Aroka. Hell engaged. Ah, what's happening? Van drone speed, fucking 4 seconds. Fuck, Legion. Then no more. Last operator standing. Dispatch corridor me të Legion dhe të shumë. Legion këtë të banjo anena. On ping e ki. A është në on ping? E pushtë që të jo. E në pak më nga ta. A shumë. Nice try. Shotgun pas ka pas. Si kësha po push. Offer. E granata që së shkojt, ja se nërë. A, to ka këthuj. Në di këtë ka hasë. O, këthuj di ka. A, kështë që ua, vo? Ashtë në ajena. O, në dejker. E të fërsh. Qështë të një të rritë, bang dejker, bang dejker.
Okay. Kërë e të shkuat jam rapa? Uhë. Po vajlon një pikset. Jo, mas hadet. Se? Se ty po të shuajnë, mu s'po në shuajnë. Po ma mirë, po s'm shuajnë mu, të zedin se jelë ti. Po ruhen. Ata të njota për baj. Take it, të shpet, Ora, I need it fast. Dhe më armë, ka dhe i këtë rrugësit. Granit jash armë, në da është ta përkër. Granit jash armë. Po ja, po ja, ta shavun, ta shavun. I was brain AFK. Like always. Du është një mërë mongi. Down to 10 seconds. 5보다는 행동이지. 5 seconds left. Fuck, më kam po. Se të më pik. Edi. You must protect your bombs from being defused by Op4. Se prap? I repeat, du është një mërë mongi. Se një dronë të bëtha ju të flori. Më në kam po. Më nike. Sorry. Knockdown. Not playing. Po në banë knockdown. Ok. Një Twitch drone dead. Hajde, run, hajde. Kushon në armije? Kushon në armije? Op4 located a bomb, protect it. Dalpis. Jan kat një kin tym duket këntor. Po, po, diffuser on ping. Kan Maverick, ha, Runo. Oh, ah. Blackbeard që të bua kon të dritarja. Diffuser on pusht. Po. Dy janë që ty të dritarja. Blackbeard, ha, cek pas që, cek pas që, cek shat po. Po shpej si shtring të dritarja dhe... Don. Don't you know gun. Do të kam një? Pingat let fuck e këshire. Do të minjë ti. Do ja të rrot diffuser? Po. Where's the diffuser for? Barricade set. Po shton ping. Pak e dhe t'pje i bomba s'kejta atje që asi Bo bomba Poshtë është Se poshtë të unë e të majtë Pak e Bomba është Poshtë ku jam unë Hen që t'shpjen pak e këtu Rocks është një Ndokët, peni Qëtë Doshta Ka vi E kam që t'tir Të në kam Që ka banjo për nëjnë Banjo është E ju në drug që aty Po të drug kam Qëtë Good job Qetre? Paket e koka? Kam mirën e kam korridor këto. Po ku është bomba dhe kështë se përnaj Që aty fill gjathas, ku e pot e mirën? Që aty ku? Që aty në tuko? Që aty e ki? E diren e kam shelja nëj, e njën ku t'jendik kushman. E, oke, oke. Ne kam mirë kam, i korridorit pak e. 15 seconds. Njo është nalt. 10 seconds to go. Që është vjen fuck it. Dej të banjo. Është që vjen fuck it. Blackbeard is called. Blackbeard. Nice. Good job. Blackbeard, I'm going to go to the armor. I'm going to go to the armor. I'm going to go to the lane. What do you think? I'm going to go to the other side. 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 I'm going to go to the other Vetëm pull se kish difficulty 3 Jo, plot i kan Esh që e kan bëhë difficulty, që ka për jo? A këto për eko ka difficulty 3, clash, alibi, vigil Mira,
dhe mira. Vë pali dhe burr. Kë e kohë difikulti 3. Kë gjakalli. Buki ka difikulti 1, që janë. Pësh? Buki. A maj Buki është maj ron. Buki o kërsh arme më vonë s'me dit mja këtë bëllu. Edhe mira si 3. Pësh ka mirë. Që porë me atë arme. Një morë mongu qëto. Ka më në. Ku më është bërë që ka dronë, që ka? A ka shku në net për më shëllë dikush? Jo. Nuk ka dronë. Nuk ka shku në atë qëtë. Nuk ka shka ju në. E bona, e bona. A bona? Ok, ok. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Ti droni rotën. Ok. Camera ready to activate. Dori njaki. Uff, në stoli. Go. Ej, përbjerë dronit ju më kopa. Përbjerë dronit ju më kopa. Të vanë gjithë të gjyqet birën e dronit, man. Ase që t'gisht atë e kom se birë atë. Bëbë. E dhe njërë që ngekën? Ha? Ja që fshanon. Pysh dronë, po te. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Ska shkëto, man. Doj mu ka po, ko që mi. Edhe mu është po, man. A prisha? Po. A dy një ilë, man? Jo, man. Bathroom. Knockdown. Bathroom. Black GLD. Knockdown. Aaaa, vita. Black BLD është të trejnë. Opa! Oshë net aty, a? Po, be. Tëro, slash. Dallu në. Po, po. Gabova. I was here. A thu muj me bo rush? Anaj? Edo sledge në këtë qëtë. Oba. A e bëm spotet. Penaltit. Shok drone down. Ska o më ndash. Kam e në të këqurën service ka shosht të të plurish. Gjosht 3 në durë. Për mi të thaj e në të. Si në qim dhe. Mua më kej. Dhe këbjit e halen në në të në të në të në. Qëtash në të bëjmë push se kamerat të lejmë asë i first time bërë. U, Black Beard imë banjo. E, ka him rana. Ndë këse po. Ka valaj. Po, po qenë ping. Oh, shit. Gote 50% niko. Që kjo tjetra, on ping. Mish pak. Tjera tjetër. Black Beardy bathroom. Down to 15 seconds. Bobo push. Time expires in 10 seconds. Ah shit, it's just a way you're LT. Mission failed. All friendlies were eliminated. A vishë edhe tiki, vishë edhe na dy kempore sa? Bobo. Ah shit. Ishe ke edhe granitit, sa shta vaj pak pusha nëj. Me... Kje është në gjollë, po më paloj penaltit. Se mura me men që që piqa ti angli po ka po ku lirë. A shko në iniciation rruba? Se ma mormanja që ta... Jo ta përvoj me dhejnë. Vita. Oaj me mor. Unë e kësha thonë iniciation, po hajde. Bad luck. Du bist so schön, so wunderschön. Dankeschön. Was, du bist schön? Natürlich. Du schlecht bestaubte Pussy. Let kill the Pussy. So that's pushy. Secure the bombs. Pushtabiren. Pushtabiren. P-U-S-S. U. Pussy.
Let's you need help? Yeah, Mita, Zikoshka. Kshusha, come with me. Kshusha, I replay Tranova, huh? Need to withdraw that. Monte. It's yours. Apet, që e dretore e mbon një, ne ato është për bjede. Ota, qip, shat, e nini, e nini gris më majnë kërë. A mu në shumë heal, man? Qo të stërza? Gris më majnë. O, Stark, hajt. Shka tha, heal? O, man. Dalë ma pak, shka dalë vë shërë që kërë zërë, vëjtë shka. Ske të dek. E mure një dronë. Rob. Ma prishe dronin. Ma prishe. Ma prishe, tjera? Pa, jo musim që pisan veç. Do të sen se droni jam. Which is that? Kam hin mo. Po të t'jam? A pet në dron është. Dek ja. Jo man. Ej, kumaj. Blitse jo, blitse jo, blitse jo, blitse jo. O, Blackbeard je nelt, Blackbeard je nelt, alo. Bravo, kafe jo është njita. Pishpak, ku ke gëni? Kafe, kafe. Legi. Bërin, kum shku veshën e kum prej. Nelt, ja, pitë. Dëtu në gjitë e kime në anë atë majtë murit. Rruj se edhin që e qëtë, që kjo mund t'i ka ban kur t'i ofër. Ajo, pop, Blackbeard. Ej, dole, burë. Po, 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 dhe? U ke Blackbeard i fakje? Alo, aty është, aty s'ka li rrit. A është e banje fakje? Po po. Po da. Bravo bre. Këtë ujë. Këtë ujë. Jo man, shkë që të morë vesh vëllo. Ka pasat dhe defuse. E, e ka shkën. E të se e bënëm 3-3 mjë është. Ajde për shpije. Attackers. Të shumë, të shumë. A për që të jo? Dhe mërëm dejkar. Këto më rëj gruja, pas në rënë, lënë furën në qutë. Shajs. Ato ka... Ka djek pizza? Jo, pizza shkojmë, po... Furën më sanje e këmë lalqut më. Në dzirë, në dzirë e... Së shimë e furë. Në i shala trashish, pra, se pa notën. Dhe? Pa notën i shala trashish. Secure the bombs. Në trashet kare. Edhe të bërëta. I qef. Wall secure! Armor? Armor. Ty shkesh të najt, vishkëm krejt i muri për para. Ose dita aje bol derga ju. Ullish në shke dron bre. Aha. I have an idea. 10 seconds. Ready. Në train se do ka dron bre. Ullish në Ullish në shke dron bre. Ah. Get ready to engage. Të mrena unë i dronë dikon. Ok, rrujës e që të mrena unë dikon i dronë.
Në kafeja janë të hec. Ato libriti shka. Po mytis shë vla. Shako lidhe ja man. E shkaj t'i bërë këtu, se jam t'i t'kuptu. Jo, e shumë t'i prit një. Kaj e qëllën heqen? Fucking shit! Në heqa? Jam shtë është... Sofia. Në të veç dronë da. Do të HP, kaj e farë Sofia. Kafe, kafe, kafe. Feshëm. Angst jetzt. Au. Oh, ka Imran apo friendly operator remaining. Kam një pse të kshira, çoma ku na kanë Imran apo në tega. Unë sa dika burr. E pse zgjosh tega vëlla, ta kët korridori shkon. Unë sa dika. Toli edhe granit i kajm fajt. Ja, natyrlish. Njërë që të të kam mirë në korridor, asë një nëtë. Në kur më hini mërën atash, what the fuck. Ja, mund të hecë për një. A më krejt ku shijen. Jo, kja shijet në kam mirë. 6 MB, 7 MB e pas në këtë uploadin. 10 MB. Veq, e? Zima, pe marru në thermajtin. Për me qela ty të... Kjo farë hamomja. Brains. Gjemë me sa ukëm që të hanë, se... Gojnë të madhe pëtë. Need to use your drone to locate a bomb. I like the same place. What? Kom duhet të ne? Apo del, që të beta vit një tjetër PlayStation 5. Ja, që të vetë zda. Në kam thonë për në fund një qita? Ne, ne, ne. Një zetë në ashtë, më në kështë thonë një sënitë ndër. Po thotë, compared to the previous generation, is nothing that disruptive or super innovative. If you ask me honest, ka thonë që mos me priku me diqë ka mu kon PlayStation 5, as Xbox Scarlet. Good. Same shit. Stash me RTX Ray Tracing. Po bol me pas një konsolë Ray Tracing, man. Po ta shë mbaret që shka kualiteti se. Dabë, unë e kam Ray Tracing. Kualiteti më i mësi katastrof. Që më tëllë pashtë? Dull jashtë! O tëllë, o tëllë, që një marja, no. Fuck, kesh në drone, fucking. Sorry, man. Unë atë ku ka zu gjithë, man. Tu ku dalë në gjithë, mëli. Fuck, se prita, man. E fuck it. Unë gjithë e presë, ti. Tem scenario se pares. Kë dronin. Po jo, po... Po, unë të shudre, po... Ishke përë që gjithë dronë t'ikë. Janë aktivitu për e mora, sa më nëshme përdora, pet. Jonë në njerë, jonë... Ty dritarë, plus deja. Arroba, fuck it, vëllaj, me ka zidre. Da dhe është si kur loj bejti, vim të më shumë bëho bejti dhe nësë shumë. Mëjtë në mua, je gjerë në koridor fort. Po e që kënë koridor jo të sa, sa më shpe një një anë, nëse e ty të jetë. Në shërë së jetë. Po t'i dhe unë. U dërim. E më tre shteve. A ka nga altë alo njërë, zadini? Po në altë e kojnë bombën. O nga altë e kojnë, fuck, këtë orë. Bomb has been located. Një poshë është kë. Torch out! What? Disa peqet armën, man. Katastrof disa peqet armën, ha? Pash të baj distract gjuj pak pali dhe qëta. My device is ready. Pak, shumë keqe. Mërë mëra po t'i hërë njani.
Apo e ndruna? Po. E, ta prej që i drona. Se ne zonë. Friendly, last operator standing. Nosh, nosh. Po të dhja i ta prej që i drona. Healy token, jo. Te droni toli. 15 seconds remaining. Good timing in how moment. Ish tash kthen atje më. Unë vëllai këtu më tavë lut tota. Okay. You're back. Shka o puna kush përmet me Luala? Nuk ka bojt ko gjevon. Du me të gjysa, po përsta pas taluj një loja të shkëm e plajt. Du me të gjysa. Do we give it up for tonight? Une do ta e, ju qështja do shpirti bo një. Ambe se po se të një mes e di që jo po telefon këshyri pak e po bojt shumë. Bon. Ish lajfit ato dërën. Po? Ka gja pun kë e pasnën, fucking shit. Ne bjore gjysë 3 orë i kom bërë gëti. Ja? Ja, tash njësër do t'mi i ly me të fërt loki. Po maqina? Qysh? Po si të atë maqina me ly? Jo. Po maqin, me kësi penzel, që shpër bjën, me së qëtë. Po me qëtë. Me li më doke të sash problem, vishë mja futët. E po mirë. E sëri krynë grant me li. Ma qef është me li të sami gruj. Po. A më zdi që shënë shkoa, a moj me li o e së moj. Battle points at. Wish them on. Hey, so then I put that sheep. What the hell? What the fuck did you mean? Father, I'm coming down soon. I'm a hit. Where's the dark room? Marë busin. Nëshe si e qëllon, o ti. Po të njësë këtë s'ka shi. Ka në 2-3 në kështë mazite. Dje ma unë ju rova një natë mirë. Aj, ma natën. Ja, më good season, good season. Kena fitu kogja mirë. Jolla. Gëtë. Good night. Atë mirë. User disconnected from your channel. Hej, Nimi, ja? Hajde, man, qa qa. Hajde, bis morgen am 20.50. Pro 7. Bei Pro 7. User disconnected from your channel. Okay, qa. Ok, i një dota? Po, vëllaj. I në dotë. Më luke. Më dhoni i kam të përpër. Shemë lotë. Flori sa është, apo djemë, së i ka vanë, notën mirë.
Oh, fuck it. User disconnected from your channel. Hey, you can create that? Hey, wake up. User disconnected from your channel.